Se você não criou a família em casa, não pode contar. Se você não é bebê, não se atinge de segurar. Poesia com modelo recitante, se Doni Tabarani, na linota com retorno. Se poesia pesa, recitante, se alguém pedir. Orquestra escolas, que executou uma pieza da Oda Agassini, e compositor de Domingo. Deci un partito dolce. Un po' sempre combinate, se hai tutte pure impalate, un po' dici contrabanda e politicare un po' di carta. Un po' scinte me dolar, varro e giugere me te far. Ma mo te ciò e tocca, quasi ne scinto cu tocca. Un po' in smos e scesi un dobbot, te iti in casu il cobbot. Un po' imparate bucurie, vai sa te sto categorie. Ma mo te ciò e de più vent, me flot de putetne me. Që për leshën e vërtasi, dhe nuk din as veç ka plasi. Ku ka ligje dhe redë, veç për formë, jo me gjithmet, ku po ligje të janë të grafë, s'kajnë as një dit edukatë. Ku mbi pronën që më la i matë, pa leje, ku ngrit një pabatë. Ku për pare tjetë të gjveç, e policia, rije qesh. Se, ku të avish për te, që të vëmë kritoj të te, ku roj pa kas të shpres, që të vijem në mëgjes. Se nuk di e qka më gjithë, duke u zgjua nga gjumë i shkrejt. Policia bam në dhe, pa ditur se a kam vjetë. Më më the, është gjithë Shqiptaria, ku se pyrë nënën e pia, ku shumë rëmëzime për partia, dhe kështë kushtohet barbëria. Ku gjithë qka një nga zgjëja, e frimën ka zëtë të bëshëja. Ku sa mbanë të shkosh në gjukat, se a tjetë të bëjnë salatë. Ku kriminelli nuk arrestohet dhe në punë të farës dërgohet, ku të vje pisi gjendefti, jo ajtë tutët, po dhe shteti. Ku doktorët kja ka sapë, po skepare të bënë salatë, militant e sekretar, për kulturë të vje për të gjarë. Ku rrugët janë klopa klopa, e makina mbetët barota, u më dhe është dhe milioneri, që rrima është dhe politikani. Ku ashtu viski dhe rakia, për ata që kanë qanë partia. Ku ke fritë e zëshnatën, se pa dashje, e të në qafën. Po më the, është dhe latani, ku bulon pakëti qobani, ku smukon qoveri, që ndërojë në atë e di. Ku në seance parlament, grindet e putetët si qenë, ku nuk halon atë atë ngratë, se kohrat e putën vetë në gëllatë. Po më the, është universiteti, ku s'kype truri, pari shpeti, ku studenti i varë në gjorë, e ka vështi pari në shkosh. Ku nisë njërës një ashtë ashtetit dhe përfundojnë në fund të detit. Më më dhe pra është qitë shkaja, kur së mundon paraja. Më më dhe është dhe këj dhe, që fëmijët bashkohë një dhe, ku mësuesi asë shku më s'ka e nëzënë si bëjnë ha ha ha. Ku në shkolla përdore droga, e drejtorve ku rritë droga, sepse kështë të donë koha e partive si motra. Më më dhe që e dhajnë një parat, që shteti i thotë, ti më s'ka. Ku vitën e pëshirën bima që ka nalë për jetima. Dhe kur s'ka ka këtja mbaj një leti, i bje kokës presikleti. Më më dhe është për mune punës, ku se cilit nga artë në majtë të hundës.
që nëse dhe klasës e 5 dhe 6 do të luar një valet populore. Pasta dhe të ndjekim pjesën teatrale nga komedia Burr i Burr e Kristof Logjin. Rolet i luar Farma Avazi, Leonard Ciberi, Arta Veqeti dhe Zener Gauti. Kalon një kilova nuk rrje me 100 euro,
që është ajë shkura në 850. Ashtu do bëj edhe këtë rast, po ma rithet, mos ta kuptoj se zemroj që vete dhe zbëj që. Sa për atë dim në gra, së është nevoja të rëmësoj njeri. Burat gërmi e mjetën të afit të shkejt. Po që në fjallë, kushtoj se ashtu për rësja duhet bërë. Se paro baka këpunë së mund të dalë një ashtë. Pas taj së gjallë dhe që parë do grua, jam e shoqe në drejtorit të financëve. Shaka sështë. Qëto për qesh më parë, ah, sa shirë ka këtë përësia në këtë. Po këmë burë, këtë të shkejt. Vetëm qenë ki ka tina ime? Vetëm i dashmi, po ti nga vjen tani? Ka zyra, nga do të vija pra. Ka ardhur njëri sot, mos shpret njëri. Si ku diqka do të matuash, po s'matua do. Si t'ja filloj? Jo, s'pres njëri. Me zëlla si ku t'i themi se pres në vistrë. Po me dojmë se pa patu këtë dimër dhe të duhet një palë të mirë, si thua? Për patu e për roba imi tani, nuk nga gjere atë dhe mu, se mos nga gjeti të bojnë palto e roba, mire kam palto në time, si edhe roba, shkoj me këto edhe dy vjetë të tjera. Me mënë të thua, po një mës pësh palto si kjetë, po qanën punës ti të rish pa palto, pësh punë që zbëjt, shirë shokë këtë të si vishën, sa edhe sekretarit të tunë vishën në mirë se të tunë. Qpate zot nuk ma thua, si të ranë e me të nuk kutësh për palto. Nuk me dëmë paga dhe financën, apo të fillojmë nga kampjale, gjesa të shojmë një ditë felerin? Më ndohë pa folë, me 200 euro nuk uaj nuk bon atë që të ati, dojtë buka më pa. Sa i vështirë që je, bota s'kan të hanë dhe nazë, të s'do ditë i bënjë një mbi një, e që të kemë në nësirë kametin e mafë. Nuk ri urtë dhe mu, nuk nga gjeve gjithë halë që kemë. Po si, papa ato të rishë këtë dime? Nuk e di, se kam 3 muaj të marë rogë. Pse? Nuk i merë për gjithë muaj? Për gjithë muaj i marë ministrat e deputet më e gjorë, po nëse ne se kemi ata, gjej apo nuk gjej. Qysh, nuk janë 350 euro në muaj? 350 janë qëllon në letër, po ne të smarë nga së 200. Që të bësh më parë me këto? Po shtu si ka të antizim ne më minë mos qofshë. Nuk bëhet kja meti për një palë të jahtë për dhe si simpashën nga një. Tani e mora veç ku qenë nga puna. Nuk ma thua pa që zezat, po vjen rotu dhe për të ratë. Nuk e kemi aftat që ke, po kërkon të më vëshë dhe në beljarat e tjera. O shkoha tani, me ndohë që a thua, ka ti. Ka ti ish, se më një anë të vëshë dhe të kreolë në muaj dhe farova të mos në vetesh. I ke mënd, apo të vë bërraj. Na te proj njeve të vëm më një anë, pse fjetë si jam e zdo që ma i thanës. Unë një kosum të ajer dhe voj vetëm, së thua që tërgjë. Ta ma më ndelë qëta qenka, të duke të gjërë vogën një vëstrum të jene këtë kohë kritike? A me se? A me rve se ku jemi? As një vëstrum në rukën më të këtë dimër, po qëmë në më thua, ah, ah. Aj me dhe të ashti në apolvi, esh nja unë, më qaj kështu, se nuk më vjen mirë të qikoj të qaj. Për një vëstrum më të jemi mua, që dua vetë të në të kështu? Esh, më qaj, që si dhe rabo? Pas një bure me këmbullje edhe unë dhe ta përësis, fës shak. Faleminderit. Po nuk e të më thua, që e bërë atë kësëm të ajer që ta bërë avjet në tikën. Nuk mund të ndisje pak përsimjet, të mos arxoni pare më pa. Përse i kemi më visra? Ti më ndjef përëndia, nuk më të dasë si sot për jashta, po më se bëj ka pun këtë, si jam e shoqin në nëmpunë si, shaka sështë. Që të kutë shpirtin, bukur fetë për zonë. Nuk më përësit, as kostum, as kapel, as ganto, as... E dhek me dhek, kjo zure i përëndit me rafë, tani. Ahe, të e tja punë kësa jetë se zdurojt, ah! Aman, katin, katin! Katin, qovë, aman, a e mire ju në shbëra. Manure, manure, katina! Po të mos që më në kështu, në më përësit që... Më zboj kështu, nese, s'kemi që të bëm, a zuri taksira, po nuk më thua sa të lova të një. Që e më këtë 100 euro? Pak të duke në 200 euro sot? Nuk janë gjithë 200 euro, për ty, për një drejtor finance. A, ta marë
tregje dhe këtë në mbusi. Kujton se për të e të tërë finante, sigurisht e ke zonë për endim për mjekre. Ali ma, tjetër gjakë, se në ajde dhe bukë. Ti e di, se në sëmë një shkove dhe dhe ca bistra prapa. Dhe bistra, vaj Ali, fojt pra që ke për fojt. Do, adhe një kapesh dimni. Pe që? Një partë të bukë dimni, janë dimni. E, mos mi ka nga qisë gjitha për njerë për grua. Si mund të kemë të gjitha ato, nuk e mërë vesh se këto kushtojnë dy roka bashk, ku t'i gjejtë, të vete të shite? Të shites, po kusht të ta të martohesh? Bravo, bravo, qep ekstra, falinderit, fort e fort. Us mund të rinë në shoqe, që ka si janë në shoqe të mija, se e mërë bratë më shme shumë mirë se mua. E ke parë të shoqe në Lazi Shkremanikët? A e dizën ka 5 toaleta? E kush ja ban? Lazi, kush tjetër? Kjazin zdoa? Jasin me 100 euro që mërë në muem, mua me duke sa e nuk ka apirë nga këto. Se për atë ashtë mi afirë që gërë ti të mbishet elegante. Por të njëzoj të adi më mirë se si bërë të gjitha të tuatë. Mos përkone të pitejesi ajo? Ti turp kuftet të shlu, asaj të marrë të keqen ata që ja flasin brapa. Ajo është një ka gratë më të ndershme. Ta mërë mendja? Po edhe bota nuk ka parë, duhet të adish. A do që të flasin edhe për ty si flasin për të shoqen e flasin? Ne e do, atër më mi t'i dajnë nga për që ka njësë, se unë këtë lëdër se lëdës. E di, pëse e to atë do, unë të është të shpëtosh me kulaq për brezi, që arë e fundi prado me përse që të thash apo jo. Ka dalja unë, o su gutë kështu, do t'a marë sa ja kam takati, për te takati s'mu të bëgjë. Ashtu? Alla, alla, aman gjanë, më që bëgë kështu, u prishe me të sot. Më zboj kështu, do t'i përësis të gjitha dhe le të mbeti me rrugve. S'kam si pojnë dryshe, teza me ty. Pa tani e buri mirë, ah më falë të se këndi sa shumë, po vërtet do t'i përësis të gjitha. S'kam si pojnë dryshe, nësë uri të asirati. Tani do t'aj pa kjarë se më bëti kjo atmosferë këtu, u zu flimë. Ashtu ta din ata që kanë gra, duhet të abojnë të gjitha tjetët kur martohen. Në mosket, le të vend të shite në trek. Fajzë është të uni. Ne jemi gratë e modës dhe s'mund të dalim si palaqo. Ekonomite të abojnë bullat, ne gratë parova pas të njësë të ri. Manure! Aman edhe kjo manurë jam marë. Manure! Vajtë nga më vizra, e që të fa? Më fa se do të vi. Mirë fort, atër për ka di një qka për tepër për drejtë, se po të vi para drejtë do të mbanë të hanë tokë. Mi zonë, si të më dërosh. Po po darë pa kja në gjërë sa të vi drejtë, ka se do atë piqër në sa qërë të të vi për katalogët, po i ki në e në. Se që është dhe kjo zonja i me, kure në gujë kam për për një gjërë, dhe se mbraps as drejtë i gjërë sa të mbaroj. Të mirët bumra që i kam. Po pse flasë kështu? Më duket se burrat kanë detyrë të bëjnë prave që duan. Gruaja duhet të ketë guxim, se ndryshe sfiton gjë. Shkoje e koha e nuhut që bëni gratë një fustan e shkoje 20 vjet me radhë. Ta shti këtë që janë ndryshe. Do t'i them e me u këtë një kasë dhe si tem të më bëjë roba e që të duan. Ashtu si do t'ja bëjë zonja zonjës. Unë isha në të prapa, dhe gjoha që gjë, që ka fa zonja në së rësot. A shumë të sirën edhe unë që se po të kohë të por ka sërëvecë. Zdojnë të tu ti manure, më duke si ka i vërgjë të lërë, po sot, se ka kërë nda të punosh. Së shkoj e punë sot, rikë tu. Se kemi ca fjallë të plasim bashkë. He, mas kam dëshuar e rasa, pa të shumë se kua ka halë i manurë. Urdëro, zonja manurë. Kam nevoj për një kostum dimri, për qënave. Gadar, nëse gjitho, pa manu shkruat. Pas të nevoj për një kostum dimri, për një kuaj qërate, për një gëbish. Ki pak tu, që ato që kërkon të thuash? Se, nuk i themi. Unë e di ka sa gjëra ke nevoj ti, pra të mosë të në vetë, se ti më të harrosh që se ndi. Bravo, që më këtë janë mirë. Po të mos isha e mirë, së mos ishë një kastravec. Ha, si thua, në i përësitësh, i doa preparisit.
prej Parisit apo prej Vjedrës? Mos u dal me mua, dëgjoj se ç'të them. Unë s'dëgjoj? Nuk e shpalloj veshësh ka? Prandaj po të pyes, nëj do prej Parisit, prej Istanbulit, prej Vjedrës, tregoj të ti porosis. Prej Parisit. Bukur, tjetër gjë a ke? Ti më duket se po qesh me mua. Thua, do e porositesh apo jo? Dua ta di. A ke gjë tjetër për mëse? Se filloj të më thonë barë, po që ku njësit të tjetër? Ej, ku të kam të ku, i ke mund, apo të zuri vapasën, më duket se si e të hamë? Thua, në i porositesh apo jo? Ure, si e ka halë një, mos që ëndra? E në mos të i porosit që? Unë do të vratë vetin atë herë. Ajo është punë e në lajshme, pra e që ta si përdeshte? Do të ndimoj edhe unë, ke e kur ajo? Në mund të da në shoqe. Atër mos di, zbët kjo meti se zdejti. Ashtu? Ashtu. Në mos të përqeft, idu për pjetë, se në u zemrosh mund të pish edhe ufët. Sa të dëvare i fletë ashtu? Qaj sa të lodhë është, këtej më rrë, këtej më dhe. Që duha bebe kështu? Në të mritëm, në të mritëm në puf. Jo, jo në puf, se kushton një djallë e qysën të pastorë. Po më mirë, mërë sa parë njështë e të mdesësht një orë më parë. A, i pashpirë, se mërket shmizonë. More, folë sa të duar, sa të s'po bërë për shtirë ke mua. Do të ja punë kësa jetë, a? Je këtë, ako ma si ke dhënë? Uja sërë të qëmë sa të ndëmë ka një kura. Ure kemë jetë nëse zxakë. A je burë një apo si e? Unë si jam burë, pritë se do më një është më minë. Po zëtë mija, se po ja prosit zonës që do qefi? A si e ka kokën, dhe ta mërë fesin. Do të isha o në mentë të ti, pas taj të përshikon të zonja, pa e gjithë pa bërë. Ishin gjithë burat si ty pika grave. Po të ishin gjithë burat si zëtë mija jonë, pika burave. Po të ishte burë zëtënia, se ishte e shonë që për mundësh. Po mirë ti bëhet, po ti pa më thua e dorin shumë të apo jo? Qysh, po të trem dhe koma? Unë së të trem pas pak. Po në rast në voje, të vojë dhe drunë, se ti e di fort bukur që druri ka nalë ka gjenetit. Që ke i di, duha të ndëshove syve. Ma rast ti e shëndosh paka në vegjë sa të duash. Nuk të dija ka se më forë. Ta një e mure veshti, burë duhet të jetë burë. Në mos është burë, duhet asë të martojë. Në bërë që njerë në shumë si sëpë, atë ti da nga kra që tani. Unë dy fetë një sëpë nuk pra një kërë. Do më bësh të zemërohe? Pije dhe unë fundë, thash. Do mos të të flasë me gojë? Që bje madhe. Dëshiron të qaj? Qaj, ma kar bajtë të gjërë njesën. Dhe të përpiko më për mu? Aman, aman, atë mos e bëj, se kush vje, kush të ndje, të pastrojnë dyshemen, të të dhe trutë, të gushë dyshemeja me gjakë. Ta një mora vesh taj keqëje, po do bësh pishmat. Unë apo ti? Ti, do më qash me lotë kur të vdes, do bish të bivarën tep e të vajtosh, po do jetë vonë, manurët se gjënë ma. A marë manurët se jetë ashtu, si të nëzërë nërëja të fjarë, si do bëjë pa ty, ah, si do bimë bivarën të, me ljullë e vatën do të ashtuj, të bjerë të asi e vejë, dhe na dhe di do të vajtoj afe dhe marë shkretë. Ky filloj të talët me mua, e shonë se se bidër të do, aftë dhe që ima kur për të rukan. Duhet marrë me të mira, se ty që kjo me dhe se gume me dhikë. Po talë është, ha? A gjatë ti pilës, ka ti gjellat ti dobët, këpu, në stërë. More, komplimenta, a ka margaretare të tjera si kjo fjallurit? Po ja të punë vetës, tani të më shoshe do t'i vjenë, në shtë që dhe dhagut. E po si, më të rende? Unë, të kam gënyje. Po pse më rëndere ti këna të hen? E mora që të shumë në është të mbrehur mi, që ka nga primi që se ka prej, që të mos të dohë. E Kosova, duhet marë të mira, se dy që kokë ati është më e forë që me lmeni, ma mori e gjën. Ah, ka slavecije, që pate? Ah, ta ti sa të dua, më vi kështë të le obetër. Si ndryshoj ka që me kjo, duke se i dhime të kura, a që janë të gratë, po as i bojt të asharën, kështu i do më shka të rrë. Gjurëm se me ju të të mëllën parova? A, po s'pa thoja të fjarë, se më dhejnë zemë në mbjarë, a sa më dhje jetë për të që asë listinje. Burni i thonë kësaj? A, po se për sërida të fjarë, se po që kjo burni, të bete burni tjetë në botë. Do me thonë s'më do? S'më do ti e unë. Ti kërkon të më pjekësh. Kështu dërmoj ne? Po si kujton zëtërote, se dërmojmë që shtu ati. Ja ati, ja unë.
po më mirë unë, merë vesh me ere mirë. Djalin tua të ndezësh edhe një qirik. Atëherë, pasi çonke i fortë, në të përqendrën si e zbukur, edhe unë po rishtohem fundemi të zotërisë sa të e dëvoj si të ndi. Të lumë, ja ta një fojnë e mirë, burri do të djetë burë. Ashtu është për tëtë, po unë desha të provoj. Dhe ta një që po provove, më duke se të ngush pendja. Në bra që koni si majmurët, shoqëja shoqe, dhe së ndoni qesën e burri. Në të vishën i si pas të kartit të burri, po si u shkrep juve, pra ndaj ato loj grash, i kanë qitë në mullat e tyre me këpunës të kuqe. Si për që i kachkat e vendin, po kërkuar Parisa, Londra, gjithë sa nasionët në këtë halë dhe në këtë kriz të keqe. Groja do t'i bindet burri, ndryshë së është gropë shtëpi. Këtë të drejtë, ashtu është. Në mos flasë ma shtyre, më përshpyrë së dhe. Ta një për mua, toke pra, të taj toke. Prinder, xhanës, arsimtarë dhe musafir, më lejoni që në fillim të falenderoj të gjithëve për prezencën e juaj me rastin e ditës së përfitorit të shkollës Fajkonica, që ndatë kohë jemi bashkë sot që të manifestojmë bashkë për ditën e shkollës, dhe në fillim në emrin tim, në emër të kolektivit të shkollës, më lejoni që të përshëndes përfaqësues nga Komuna e Kërçovës, nga sektori për arsim, zotri Hasan Hasanin, të përshëndes prezencën e drejtorëve të shkollave dhe atë të shkollës Regjushin Zajazi, zotri Suleman Dervishin, nga shkolla Mito Gurra, zotri Kujtim Kasamin, zëvendës drejtorin e shkollës Sande Shterioski, zotri Rahim Pinjoni, për shëndes kryetarin e bashkësis lokale të fshatit Greshnic, zotri Sefer Rahmani, ish kryetarin e komunës së Zajazit, zotri Musli Muslion, për shëndes veteranët e arsimit të shkollës son Fajkonica, zotri Suleman Sulemani, zotri Mehmet Mehmeti, Ismail Mehmeti, Sadin Miftarin dhe të gjithë ato të cilët sot nuk i kemi prezent këtu. Të nderuar të pranishëm, shkolla Fajkonica, si çdo vit edhe këtë vit, pra punon me plan programin vjetor, me plan programet e arsimtarët, vendorë dhe atyre klasorë, të cilët kanë plane vjetore dhe plane tematike. Gjithashtu, shkolla jonë është e kyçur edhe në projektet e ndryshme ku punojnë dhe janë të kyçur arsimtarët, nxënësit, prindërit, në projektin e integrimit ndër-etnik në arsim, si dhe në projektin e integrimit ekologjik në arsim. Gjithashtu, brenda këtij viti shkollor, është organizuar edhe kuizi shkollor shtigjeve të diturisë, ku shkolla jonë tashmë e bën gati për çdo vit. Kuadri arsimor, gjithashtu në këtë shkollë, është i profesionalizuar dhe brenda vitit shkollor të gjithë arsimtarët ndjekin edhe seminare të ndryshme për të për të ngritë cilësi në arsim dhe për të dhënë dije edhe më të mëdha tek fëmijët të cilët i përgatisim që të vazhdojnë mësimin e tyre në shkollat të mesme dhe në shkollat
të larta. Unë shpeshe e kam folë edhe gati për çdo vit e them që ne kemi bërë një investim në shkollën tonë, po edhe në shkollën e Elbaçisit, po edhe në shkollat e tjera, dhe ne vlerësojmë që i kemi kushtet minimale që procesi edukativo arsimor në këtë shkollë të zhvillohet në mënyrë normale. Të mos u lodh më tepër, unë në emër të Komisionit për Shpërndimin do të ndaj disa mirënjohje të cilat i ka përgatitur Komisioni. Për kontributin e dhënë mbi 40 vjet në procesin edukativo arsimor, do të ftoj zotri Gjemaj Mehmetin që të marrë një mirënjohje dhe një orë dore. Njëkohësisht i dëshirojmë shumë shëndet dhe jetë të gjatë dhe jetën pensionare. Gjithashtu për punën mbi 40 vjet në procesin edukativo arsimor dhe për shkuarjen e tij në pension, ftoj që të marrë mirënjohje dhe një orë dore zotri Mustafa Ramadan. Në procesin edukativo arsimor gjatë vitit 2013-2014, ftoj Alien Hika që të marrë mirënjohje. Për kontribut të dhënë në organizimin e garave sportive komunale, ftoj zonjën Afrodita Mersini që të marrë mirënjohje. Gjithashtu për kontributin e dhënë në organizimin dhe mbajtjen e garave sportive, ftoj zotri Abidin Seferi që të marrë mirënjohje. Si dhe arsimtarin nga shkolla Rezhushit Zajazi, zotri Agim Rushit. Për mbajtjen e shkollës si punëtore teknike, ftoj që të marrë mirënjohje për këtë vit shkollor, zonja Munia Asan. Për mjetë telefonit më është paracitur zotri Selim Adili, i cili kohë më parë i dhuroj shkollës disa botime të tija dhe që tashmë janë ato në bibliotekën e shkollës SOA, mirë po më angazhoj që në emër të ti të përshëndes, duke marë parasysh që a këtu dikur ka qenë arsimtar, të përshëndes të gjithë bashkëshqatarët e fshatit Gjëshnit, të përshëndes të gjithë të punësuarin në këtë shkollë dhe të gjithë nxënësin, prindërit dhe t'ju urojmë
ditën e shkollës, duke patur dëshirë që kjo shkollë të festojë edhe shumë ditëlindje. Dhe ne si shkollë, në mënyrë shumë modeste, për zotrinë Selim Adilin, kemi ndarë një mirënjohje dhe do t'ja përcjellim deri në shtëpi. Ju falenderoj të gjithëve që jeni sot të gjithë. Derim aktiv, klasa
ishte kryetare e shkollore në Qendrën e Ekonomisë. Tante Meqeti, klasa 6, pjesëmarrë të suksesshme në krye shkollore në Qendrën e Ekonomisë dhe gjithë mashtrorë. Në bazë të rezultateve të arriturave në krye shkollore, Leqi Donadhe dhe Republikane, sukses të shkëlqyeshëm gjatë këtyre viteve mësimor, sjelljes shërbullore dhe aftësive personale, zënës e gjeneratës për vitin mësimor 2013-2014, shpallën zënë sjelljes së bajimit në klasa 8 me shpërblyerje diplome. Por si jam rifati e që përë
Thank you.